Zdota Besoni sa ka qenë rroga e parë e Blendi Fevziut. Lutesha të më dilte emrin në artikull. Fevziu ka 32 vite që merret me gazetari. Mirpo 3 vitet e para ai punonte pa rrogë dhe vetëm nga dëshira e pasioni madh për të shkruar. Madje Blendi flinte në shtyp shkrojnë kur ishte në moshën 21 vjeç. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Vetëm për të marrë kopjen e parë të gazetës ku ishte publikuar shkrimi i tij. Për pagesë nuk bëhe fjalë. Rria deri në 4 të mëngjesit për të marrë kopjen e parë të gazetës me vete. Flija edhe në shtyp shkronjë. Kam fjetur me net të tëra në shtyp shkronjë. Imagjino, një 21 vjeçar që harxhon gjithë darkën në shtyp shkronjë, që në atë kohë ishin me plumb, ka qenë e tmerrshme. Vetëm nga pasioni për të parë letrën me emrin tim ka shkruar ai. Por cila ka qenë rroga e parë e Blendi Fevziut si gazetar? Ai ka treguar se ka marrë 10.000 lekë të vjetra pas 3 vitesh që punonte pa pagesë. Rroga e parë si gazetar ka qenë 10.000 lekë të vjetra. Atëherë quhej rrogë shumë e mirë, por derisa erdha tek rroga kam punuar 3 vjet pa rrogë fare, vetëm për pasion dhe lutesha që emri im të shënohej tek shkrimi. Për lekët as nuk e mendoja. Ka treguar ndër të tjera gazetari.